Sezon Dekor ka përgatitur për ju një sfidë argëtuese që do të testojë kreativitetin, vëmendjen dhe sensin tuaj të humorit. Misioni juaj do të jetë të imitoni fermerin që ju ka rënë. Kush do të marrë më shumë vota do të fitojë një kupon prej 2000 eurosh. Gjitha produktet në Sezon Dekor deri në datën 15 qershor kanë 30 deri 70% ulje. Bujaka, Mimoza, Sara, Liri, Romiri. Po s'na len ajo Sara, nuk na len. Keme të e pas zotin. Një, Po ja, do t'ua njohësh ti kush është Sara Karaj. Avash më, avash një... Unë do shkoj po në njohim finale, gjithë do njëri shkoj në tjetrin. finale. Do një lojë me shishe Moza, do një lojë me shishe? Jo, kam nevojë për pak eros. O, Soni, mund të t'i prek pak. O, Soni, pas këtë vërteta. Me kush ka votu për Lirin? Zorra kur e Jena transparent, sfidën e fiton Liri. Sezon Dekori, duhet dini një gjë. Unë realisht ju adhuroj. Jeni fantastik me produkte, me arredament, me gusto të jashtëzakonshme për sa i përket një arredimi dhe më shumë.